Diagnostikimi i hershëm dhe mbështetja e pacientëve gjatë kohës së pandemisë janë parakushte për një luftë të suksesshme kundër kancerit. Me këtë mesazh, antarët e shoqatës Borka për çdo ditë të re në Gostivari u bashkuan fushatës për luftën kundër kancerit të gjirit përpara Rozbëhu, hap kundër kancerit në gjirit. Me këtë rast, ata organizuan tribunë në amfiteatrin e hapur në parkun e qytetit, duke u bashkangjitur kështu 16 qyteteve të tjera që Borka organizon në bashkëpunim me Aleancën më të madhe europiane të shoqatave të pacientëve Think Pink Europe. Njom Zashaqiri nga komuna e Gostivarit theksoi se çdo kërkesë kësaj shoqate si pushtet lokale për krajin dhe do të jenë mbështetës të fuqishëm të tyre si në aspektin financiar ashtu edhe në atë moral. Komuna e Gostivarit në kontinuitet ka përkrahur aktivitetet e shoqatës Borka. Ato kanë shumë nevojë për përkrahje së pari morale, por për së dyti kanë edhe përkrahje institucionale, sepse kanë disa kërkesa me të cilat edhe ne pajtohemi. Ato duan decentralizim të kontrollave mjekësore për femrat të cilat buajnë nga kanceri në gjinë. Kërkojnë që barerat e tyre të futen në listën e barerave pozitive dhe të bëhen screening teste të hershme me të cilat do identifikoheshin rastet me kancer që në fazat të hershme. Nga organizatorët u theksua se pacientët me kancer nuk duhet të harohen për shkak të pandemisë dhe se secili prej tyre meriton një qasje të personalizuar ndaj terapisë, disponueshmërisë të bandave inovative më moderne dhe terapi në kohë.